sonte Kavaja është përballur me një ngjarje të rëndë. Një atentat kundër Partisë Demokratike, kundër Aleancës për Ndryshim, nga një kryeministër që e di se të dielën ai humb, Kavaja fiton dhe Shqipëria fiton. Një njeri i cili ka humbur çdo lloj kufiri njerëzor dhe që sot hesht, ndërkohë që njerëzit e tij me dhunën dhe aktet e atentatit, jo thjesht në një aktivistit tonit, por ndaj demokracisë, tregojnë se këtij regjimi i ka ardhur fundi. Kërkojnë të friksojnë Kavajën. Kërkojnë të friksojnë Partinë Demokratike, Koalicionin për Ndryshim dhe Shqiptarët, kërkojnë në mbyllin gojën. Nuk ne kanë mbyllur gojën kur, nuk i kemi frikë, do të marrin përgjigjen e merituar me votë të dielën nga Kavaja dhe nga Shqipëria. Sepse Kavaja e di fare mirë, të tila akte kanë shënuar kthesat e mëdha, rrëzimin e diktatorve dhe diktaturave. Ato tregojnë frikën e palcë dhe humbjen e toruas nga një njeri dhe një grusht njerëzish që e dinë se shqiptarët janë të vendosur t'i largojnë, që e dinë që shqiptarët janë më të bashkuar se kur për të cilë ndryshimin. E bashkuar dhe e vendosur më shumë se kur është Kavaja, Partia Demokratike, Aleanca për Ndryshim, bravo, Shqipëria dhe shqiptarët. Ndaj vezër dhe motra, të rinjë e treja, të Kavajës, e të mbash Shqipëris, letja japim përgjigjen këti akti burratësak, këti atentatin ndaj demokracisë, të gjithë masivisht ditën e diel në kutit e votimit. Dhe kështu t'i japim fund një herë mirë t'i 8-vjeçari makth për shumicën dërmuese të shqiptarve, e të kthejmë Kavajën e demokracisë, të shpresës, e të zhvillimit, Shqipërinë e shpresës dhe ndryshimit të gjithë bashku. Të gjithë bashku, asnjë hap prapa, le të vazhdojmë marshimin tonë ditë për ditë, krah për krah, deri ditën e diel, ku Kavaja, Shqipëria do t'i japin përgjigjen e merituar këtij atentati të shëmtuar kundër demokracisë, kundër Partisë Demokratike dhe koalicionit tonë për ndryshim. Zoti ju bekoft ju, Zoti e bekoft Kavajën Demokratike, Zoti e bekoft Shqipërinë.